Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të shtetit Net Price, thanës të shtetit e bashkuara, kundështojnë veprimet që sunojnë vendosin patritsisht në në shënjes të Izraelin. Në një deklarat, kërë Ministri Izraelit Benjamin Netanyahu tha se shteti Izraelit është në nësulm, Duke shtuar se gjykata e njëanshme ndërkombëtare në hagë mori një vendim që është thelbi antisemitizmit dhe hipokrizisë, siç tha ai. Prokuroria e gjykatës penale ndërkombëtare, Fatao Bensuda, tha se hetimi do të kryhej në mënyrë të pavarur, të pamshme dhe objektive pa frik apo favorizime. Në 2019, në ajo pati thënë se në bregun përëndimor dhe ripin e gazës, ishin kryer apo po, po kryeshin krime lufte me autor të mund shëmë si grupin militant Hamasit, ashtu dhe forsat e mbrojtjes Izraelite. Prokuroria ka thënë se timi saj do të përshëndrojë dhe të kveprimet e Hamasit në vitin 2014, të kësulmi me raketa pa një objektiv të përcaktuar nda Izraelit. Zëtën si i qeverisë palestineze, Ibrahim Milhi me përshëndeti vendimin e gjukatës. Bëtë akit alë hukumat Qeveria e mirëpret vendimin e Ben Sudas për të hapur një hetim mbi krimet izraelite të kryera në territoret palestineze, duke përfshirë Bregun Perëndimor, për rripin e Gazës dhe Jeruzalemin e zaptuar. Ne do të sigurojmë gjitha provat dhe të dhënat e nevojshme për këtë gjykat për ta ndihmuar atë që të ndjek penalisht kriminalët dhe vrasësit. <tështë> Profesori Yuval Shani, Institutit për Demokracinë e Izraelit, thotë se megjithatë ekzistonë një mundësi që çështja të rrezohet. Uh, regard, has, uh actually... Izraeli në fakt ka kryer hetime mjaft të gjëra mbi situatën në Gaza. Pra nëse Izraeli do të ndante informacionin në lidhje me këto hetime me prokuroren, ka shumë gjasa që në fund prokuroria të vendosë të mos e ndjek çështjen. Zoti Shani shtoi se nëse hetimet fillojnë, ato kanë të ngjarë të përqendrohen te kushtarak të rangut të lartë apo antar të qeverisë. Nërsa vendimi i gjykatës nuk paraqet në një kërcënim të menjëhershëm për Izraelin, gjykata ka autoritetin të lëshojë në heshtje urdhër arreste për njerëzit e dyshuar për krime.